Partisë Demokratike i ka marrë premtimin dhe pjesën më të madhe të atyre që ka thënë. Ka zhvilluar arsimin, shëndetësinë, reforma të rëndësishme, janë investime kolosale, janë institucione prestigjioze, tuja që kanë ndërhyrë në këto reforma, që kanë financuar, absolutisht ne nuk mund të themi mbrapa si sot e Tiranës. Ne i fillu dhe i herë reformat nga para nuk kemi kohë. Në bërë prova dhe kërimente nuk kemi kohë. Ne duhem të vazhdojmë për para. Kryeministri Berisha ka dhënë prova se do të bëj të vend, të ndryshoj të vend, e ka majtë fjallën dhe ne besoj se jemi gjithë këtu për të mbështetë kryeministrin Berisha. Jam e detyruar të votoj për dy gjëra aty. E para shpirtërisht, kam votu djathës, kam shpirtin, tim djathës. E dyta kam punu 27 vjetë me babën e saj, me prangjërësi. E kam pas shokët e shamene dhe kam. Turej suksese, jetë deputete, edhe meritoni, edhe do të më shkesim me votë, sepse të sashtë për fjallë një parë. Jemi krenarë se ke arsimin për kacë. Shumë suksese. Deputete i, por mirë është që tjerë deputete në qeveri, me qeveri, deputete kanë qanë NATO, po pa qeveri. Duke qanë me qeveri, nga ona jonë, e juja, se unë shaman tërë partijetë. Në i fjallë, atëherë ke mund të realizohen edhe këto. Edhe i herë të rrë suksese. Pa në rezervë në bashkarisht Albinën, Bardokën dhe Franjë Jushën që nga ka një mund me maru linjen e dritave të 20 metrë. Që nga problem me maja ti për në jasë në askimi kanal vadisje, në vadisje ma të rëmë, me elektrik, në rëmë me elektrik e vadisje. Por ne, për qa rëllë nga ka është për grupe të e, edhe si këtë të rëshënë, se të ju marrë rruga, pa kike. Të regojmë se ne kemi impenim, por ne në pushat nuk të hymë pushat dhe bëgja në pushat. Ne duhem të lirë një kontrat bashkarisht, që bashkarisht për 4 vjetë të shërbejmë komunitetit dhe njerëzve dhe qytetarëve për problemin vazhdimësisht.